Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha sot se takimi i paralajmëruar për 27 qershor në shtëpinë e bardhë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dëshmon përkushtimin amerikan për një zgjidhje që do të çojë në një ujë të ndërsjellë, ndërsa riktheksoi se nuk do të ketë bisedime që prekin tërësinë toksore të Kosovës. Qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ftesa për 27 qershor për takim në shtëpinë e bardhë rrit shpresën, optimizmin dhe besimin se ky proces do të ketë sukses. E para, pasi që ky proces e ka mbështetjen e qartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai tha se është i raport që një takim i tillë organizohet nga Shtetet e Bashkuara në shtëpinë e bardhë dhe ky është një moment që duhet të shfrytëzohet. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha të martën se nuk do të ketë njëjë të Kosovës në takimin në Washington, ndërsa paralajmëroi si tha disa takime tjera të rëndësishme, por pa e saktësuar se për çfarë takime bëhet fjalë. Analistët thonë se takimi i Washingtonit është shumë i rëndësishëm dhe se duhet të shfrytëzohet përkushtimi amerikan për të gjetur një zgjidhje në mes të Kosovës e Serbisë. Drejtori ekzekutiv i grupit ballkanik për hartimin e politikave, Naim Rashiti, thotë se takimi në shtëpinë e bardhë do të jetë një sprovë vërtet për Kosovën e Serbinë. Besoj që po kërkohet një kornizë marveshje, një parime për të kërku një marveshje e cila do të ketë marveshje jo gjithëpërfshirëse finale, se nuk do të mund të arrit gjithëpërfshirëse finale deri në vjeshtë, po që të përmboj shumicën e parimeve dhe që do të ketë komponentën e saj ekonomike për mes marveshjeve në lidhje me transportin dhe investimet ekonomike. Analisti Ilir Ibrahimi tha për zërin e Amerikës se ky takim është një shenjë mirë dhe zhvillon bisedimet pas një kohe të gjatë. Dhe unë besoj që në takimin e radhës që do ta kemi në Washington, do të ketë ndoshta një pajtim rreth parimeve bazë, të cilat do të çonin në një marrëveshje eventuale brenda këtij viti, siç edhe thuhet. Pra, se cilat janë pritjet e Kosovës, cilat janë pritjet e Serbisë, cilat janë pritjet e Shteteve të Bashkuara. Po besoj që këtu do të kemi ndoshta edhe një paraqitje nga presidenti Trump, sepse është paralajmëruar që presidenti Trump e mirëpret një samit të paqes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në shtëpinë e bardhë, por nuk besoj që do të ketë një marrëveshje në këtë vizitë. Zoti Ibrahimi thotë se marrëveshja duhet që patjetër të përfshijë njëjën ndërsjellë, por sipas tij, nëse të dyja palët pajtohen për korrigjim të kufirit, me një gjë të tillë do të pajtojë edhe administrata amerikane. Ne duhet të shohim interesin ton, çfarë na sjell në një korrigjim i mundshëm i kufive dhe a do ta vënte Kosovën në linjen ku do të bëhej pjesë e barabartë të shtetit dhe mos ta kishe më një Serbi e cila në çdo hap tonin na kundërshtoi dhe të na luftoi. Kjo është treguar që Kosovës po i bën dëm shumë dhe nuk e shoh që në të ardhmen e afërt ne do të jemi në pozicion më të mirë se sa Serbia në këto marrëdhënie ndërkombëtare. Presidenti Thaçi hodhi poshtë çdo mundësi që në Washington të diskutohet për kufit e Kosovës. Në asnjë rrethon nuk pretendohet nga askush, as në Washington, të cenoj integritetin territorial të vendit dhe ftohet gjithë që të mos përhapin dezinformata për shkëmbim territorës apo për diçka. Paralajmërimi i takimit nga i dërguari i posaçëm amerikan Richard Grenell ndodhi në të njëjtën kohë kur Bashkimi Evropian nisi në rajon të dërguarin e tij të posaçëm Miroslav Lajçak që të provojë rifillimin e bisedimeve të pezulluara ndërmjet të dyja vendeve. Zoti Lajçak arriti pasdite në Prishtinë dhe ka filluar takimet me udhëhecit e Kosovës, përfshirë dhe presidenti Thaçi, i cili kishte deklaruar se nuk ka arsye të takohet me të, nëse nuk ka asgjë konkrete. Zëdhënësi i Komisionit Evropian Peter Stano tha se zoti Lajçak është në rajon, madje edhe me propozimin për kohën e takimeve Kosovë-Serbi. Ne jemi gjithmonë pozitiv ndaj çdo nisme që merret me qëllim që të ndihmohet procesi i bisedimeve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, që është gjithsesi i lehtësuar nga Bashkimi Evropian, tha zoti Stano, duke nënvizuar se i dërguari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak do të propozojë edhe datat e takimeve të ardhshme gjatë vizitës që fillon të martën në Prishtinë. Analisti Rashiti thotë se deri më sot nuk përfshihet një bashkëndim ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian për bisedimet dhe se proceset do të varen nga takimi i 27 qershorit. Nëse shtëpia e bardhë përcakton një kornizë për dialogun për marrëveshjen Kosovë-Serbi, besoj që ajo bëhet e patjetërsueshme dhe bëhet forma e vetme e dialogut, në cilën pastaj aktorët e tjerë duhet të fuzionohen. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.